është parashikuar apo jo fituesi i këtij viti në Big Brother? Wow. Dhe kush është? Akoma ti? Ha. Unë mendoj sipas. Mos më prit një sekond. Okay. Para se ta thuash Kristi Lëre se u rregullua vet. Ti do na pyesësh ne nëse ne mendojmë është mashkull apo femër. Është mashkull? Ja. Kush e fiton Big Brother? Unë mendoj se Ariola. Po pra, është mendimi im personal. Kam dëgjuar shumë hipoteza vërdall dhe thonë që Ariola se është top pse. Pse? S'kam ndaj pse. Më duket shumë e qetë, sikur s'prodhon lajme, sikur s'prodhon virus. Ai fiton. Ai çeri urt. Big Brother tani fillon. Ai që mundohet të bëj. Unë që kam bërë Ariola... gam gjithkohë, sa ti e dita dola u bura, ato që ishin. Unë mendoj që do fitoj Ariola për dy arsye. E para sepse e kanë shumë mikesh dhe është njëri shumë fantastik. E dyta sepse e kanë ata e kanë projektuar. Po edhe e meriton, po ta shikosh, është shumë e qetë edhe në debate që bën ditë artikuloj fjalët. Po instruktohet, është në fakt sepse Ariola jashtë është më shumë ekspresive se sa aty realisht. Mua nuk e dim pëlqen ajo. Jo, është shumë e mirë, absolutisht, por që topi do zgjedhë produktin e tij që po ti produkt aty ke edhe të tjerë. Po dëgjoj, diçka se kishe edhe Palomën, kishe ke edhe Fifin që punonte aty, ke Fifi punonte, po Luana s'është më. Po çfarë rëndësie ka? Po Fifi këndonte tek Luana. Po mirë, më nuk kanë ai. Luana si hoq Big Brother. Po si mund ta fitoj Fifi? Nuk e dija këtë. Që tashti e drejton Arbana. Po nuk e dija këtë pjesë u bë. Na ndriço pak mendjen. Po hoziuni pak ha. Na ndriço pak mendjen se nuk e dija që ja paska nëshur këtë dhe. Se nuk e di? Jo, realisht. Po Luanën e hoqën, Luana ka ikur në drejtim të paditur se nuk dihet akoma vendi ku ajo do shkojë dhe do moderoj. Shiko kush luhan ato ta bëjnë në vend tjetër apo jo. Nuk ka pse të kurt mbaroj Big Brother i do kthehet prapë. Jo, kjo shumë gabim, ka ikur, ajo e ka deklaruar dhe Fifi ka qenë produkti, domethënë produkti Luanës, jo i topit, i Luanës. Sepse Fifi dhe Luana ishin shumë shoqë. Dhe janë shumë shoqe me sa diun. Prap. Më thoni ju fitoni, thoni që fiton Ariola Demiri? Neve fitojmë që mendon Ariola Demiri. Ne fitojmë që mendon. Pra ju fitoni që mendoni. Që fiton se mendon gjuar me birë. Ua bëj tapore. Jam edhe me dietë, ha. Kam prishur dietën sot për ty. Jo, mirë se ardhem për të. Po hajde, dietës më pafshim sot. Dhe thëmë po, nesë nuk kam përshtymin që zakonisht tema që lakohen në vërdal nuk para dalin fitues. Po shiko, po lakohet Iliri dhe Donaldis, po lakohet Ariola. Po, në fakt se në lërkë përë, se unë Donaldin jam dëgjuar. Po, ose i Ilirin. Iliri e ka marrë 100 milion që në vetë është Sabjani. Sabjani, dhe Sabjani e mori, po ditën, fitovi Fifin, fitovi... Shiko, se është një gjë, unë kur është Fabiani, atjene... Samir, ta që futën aty për leke dhe... Sabjani, ua, kush është Fabiani, më vla.